më rog dhe PMN-e për mes një komunikate për media kanë akuzuar partinë e Zoran Zaev LSDM-n se kjo qeveri tani më 2 vite nuk ka bërë asnjë reformë me qëllim për t'i afruar antarësimit në BE. Siç thon nga partia opozitare maqedonase, Zaev vitin e kaluar një herë gënjeu popullin se Maqedonia duhet të festojë sepse ka marrë datë për negociata për antarësim në BE. Zoran Zaev vitin e kaluar gënjeu opinionin se Maqedonia duhet të festojë sepse ka marrë datë dhe do të fillojnë negociatat për antarësim në BE. Zaev nuk e mbajti gjatë gënjeshtrën dhe doli me gënjeshtër të re se do të fillojnë negociatat për hyrjen në BE në qershor këtë vit. Si që kalon koha, kështu Zaev e pranon se askush nuk i ka premtuar negociata një qershor dhe kjo nuk mund as pak të ndodh, kumtuan nga VMRO DPMNE. Si pas partis, mos fillimi i negociatave në qershor është e mundshme për shkak mos batimit të reformave nga anë e qeveris, e cila hargjoj për plot 2 vite nga jetë e qytetarëve duke mos bërë as një hap për përmirësimin e standardit. Reforma që nevojitën për hyrje në BE po ecin me tepo të ngadalt dhe jo si shpritej. Këtë e komentojnë ekspertët dhe profesorët nga Fakulteti Juridik në Shkup. Qeveria ka partizuar administratën publike të cilën e përforcoi edhe me një val nepotizëm, derisa gjyqësia krejtësisht është politizuar, shtojnë më tej nga VMRO DPMNE. Nga kjo parti më tej shtojnë se në këtë mënyrë nuk shkohet në BE e as që arrijet shoqëri fair për të gjithë. Siç thon nga VMRO, qytetarët nuk kanë më kohë për të humbur e të presin LSDM-n të aktroj qeveri. Kjo qeveri është e paaft dhe duhet të ikë, thuhet në komunikatën e sotme të VMRO-s.